të rimarrin pushtetin dhe regjimin e Asadit. Por dal me evoluimin e situatës në lindjet e mesme, do thotë kemi ardhur në një pikë ku konflikti dhe fillimi 2023 me sulmet e Hamasit në brendësitë e Izraelit dhe ngritja do thotë e pikut të konfliktit mes Izraelit dhe Hamasit, si të them kështu, Siria ka qenë çdo herë goditje, sepse mos harrojmë në Alsira e Golanit është pjesë që në 1967 një është marrë, ndërkombërisht njihet është si pjesë e Sirisë, dhe goditjet të izraelite kanë qenë shumë të shpeshta dhe bombardimet kanë qenë edhe për brenda rreth dhe pjesëve tjera të Damaskut dhe pjesëve tjera të Sirisë, por mund të them që me situatën e re, pa kaluar në historikun e gjithë atyre ngjarjeve që kanë qenë, do thotë, luftimeve në Siri, ka ardhur një moment kur mund të them drejtën, presidenti turk ka kërkuar bisedime direkte me Asadin. Nuk ka pas mirëkuptim në këtë drejtim, sepse ka pas akuzat të Asadit ndaj Sirisë, edhe pse Asadi do thotë ekskluziv është dhe mbahet në pushtet nga forcat ruse. Do ta them këtë që Asadi s'kish mujt ta mbajë pushtetin, po që se forcat ruse dhe baza e tyre, njëra ndër baza, se Federata Ruse ka disa baza në Siri, dhe Tartusi janë do thotë çadrat më të forta, bazat më të forta të ushtrisë ruse. Irani po ashtu e ka jetike mbetjen në pushtet të Asadit, sepse lidhja me Libanin dhe Hezbollahin i ndërpritet. Dhe tashti ky momentumi i forcave të grupeve të jashtë quajtur për kthim Hayat Tahrir al-Sham, arabisht Shamit është ka fjalën për Sirin. Ky grupacion do thotë më herët ka qenë në listën e organizatave që shpall terroriste nga amerikanë, po edhe nga turq. Por tash ka ardhur një momentum i ri ku mund të them që miti turk dhe inteligjenca edhe ushtarake turke, por edhe perëndimorëve ka qenë me interes që ta reaktivizojnë do thotë Komitetin e Levantit dhe marrja ofenziva në marrja Alepit si qyteti i dytë më i madh në Siri, dhe pastaj edhe me Hami, që do thotë qyteti që do thotë tashmë vetëm është konfirmuar që ka rënë në dorë e kongresëve dhe paraqet një pikë strategjike për depërtimin e mateshëm në drejtim të Damaskit. E qartë. Ndërkaq zoti Bilali, çfarë roli kanë grupet islamiste në intensifikimin e luftimeve që po ndodhin? Po të them drejtën, në momente të caktuara dhe për qëllime të caktuara, grupet e tilla shndrohen alat. Pas luftës mund të shndrohen në kundërshtar dhe ndjekës të atyre që deri dje kanë qenë në strofllin e tyre. Por mund të them që ajo çka është më së interesante, mund të them që një pikë vendimtare luajnë edhe burimet e energjisë, sepse një gasjellës nga Katari dhe Xhiri përsi mund të kalon në lidhjen për të devijuar ndoshta Irakun, Arabinë Saudite, Jordaninë dhe për të arritur përmes Sirisë. Dhe këto janë interesat të cilat edhe pala turke, por edhe Izraeli në këtë rast kanë interesa që të kenë në Siri forcat e tilla të cilat e ndihmojnë këtë proces. Dhe unë mendoj që forcat me background fetar dhe bazament fetar në ta shtuqytur konceptin e lëvizjeve ose grupeve ekstremiste të islamike mund të luajnë një rol të përkohshëm dhe mund të shndrohen si mund të them kopsori për arritjen e rezultateve, por besoj që Siria është pika ku do të deshen dy fuqi të mëdha, SBA dhe Rusia, pa harruar edhe Turqinë. Nga se Turqia për këtë moment e luan një rol të interesave të veta
dhe me të gjitha forcat që disponon tenton që pjesën i të bilin atje pjesën perëndimore, që do thot forcat turke janë të involvuara, mund të them që ka një rëndësi të madhe dhe strategjike për Turqinë që të ketë një dominim, por a është një lloj koalicioni i heshtur me forcat perëndimore dhe Izraelin e Turqisë, kjo është një pikë pyetje e madhe. E qartë, zoti Bilali, a ka lidhje ringjallja e këtij konflikti edhe me dobësimin e regjimit të Bashar al-Assadit dhe aleatëve të tij? Strategjikisht mendoj që forcat perëndimore dobësimin kanë qëllim në këto momente fokusi luftës në Ukrainë të dobësohet Rusia dhe të shfrytëzohet ky moment për goditjen Siri. Dhe me një fjalë të hapën fronte Rusisë, por edhe dobësimi Hezbollahut në Liban dhe të gjitha këto momente aksi i Iranit, në këtë rast mund të them pe grupe milicive shiite në Irak, pastaj në Siri dhe në Liban. Dhe ky momentum më duket që ka forcat perëndimore qëllimin e ka që të jap një goditje Rusisë. Evolimi a do të gravoj në një konflikt të hapur nuk e besoj, sepse para një javë dikun ka qenë një telefonat e gjatë e Erdoganit me Putinin. Patjetër, do ta ndjekim atë në pjesën e dytë. Po, dhe besoj që në këtë drejtim mund të jetë një lloj aprovimi i kësaj ofensive, sepse thon drejtën prapa atyre që ndron forcat e armatës Republikës së Turqisë, dhe besoj që eskalim të situatës në përdorim të arsenalit të fuqive ruso-amerikane në Siri për këtë moment me përjashtim të asaj që se Trump ka në Iranin goditjen për të ardhmën kur të merr do thotë detyrën në administratën e re me 20 janar. E qartë, mirë, zoti Bilali, ndjekimi insertin e dytë dhe më pas rikthehemi. Ushtria siriane ka ridiskuluar trupat për të mbrojtur jetën e civilëve dhe për të parandaluar luftimin në shtet, pasi rebelët u udhëhequr nga islamistët aty në shtetin Kyçama. Kjo është një humbje tjetër për presidentin sirian Bashar al-Assad dhe për aleatët e tij, Rusinë dhe Iranin, në orët e fundit pas intensifikimit të përleshjeve mes ushtarëve tanë dhe grupeve terroriste. Këto grupe terroriste arritën të thyen një numër të boshtëve të shtetit dhe hyn në të tha ushtria siriane. Hama, shteti i katërt më i madh në Siri, është qytet i rëndësishëm për mbrojtjen e Damaskut dhe është port për shtetet detare të Tartusit dhe Latakes, në njërin prej të cilave gjendet një bazë detare ruse. Një ditë më herët, forcat siriane dhe ruse kryen sulme ajrore me qëllim që të ndalin përparimin e rebelëve. Me përparimin në Hama, Asadi është në të lashe të mëdha. Homësisht shteti i Radhës dhe zonat e tij rurale janë të përshtatshme. Për të lehtësuar një përparim të opozitës, shkroi në rrjetin social Charles Lister, ulëmtuesi i lartë dhe drejtori i programeve për Sirinë dhe luftën kundër terrorizmit dhe ekstremizmit në institucione lindjes së mesme. Zoti Bilali, si ndikon mbështetja e Recep Tayyip Erdogan për integritetin territorial të Sirisë në dinamikën e këtij konflikti? Thon drejtën, Turqia në zonën e lindjes së afërt, duke marrë parasysh trashëgimtare perandërisë osmane, ka një influencë. Mirë po ka dhe rivalitet, sepse thon drejtën turqit të arab nuk janë shumë të dëshiruar, është një rivalitet dhe thot arabo-turk, por interesat në Siri mund të thot që lidhen kryesisht me një parapërgatitje për, si thash edhe më herët, burimet e energjisë luajnë një rol të madh, aspektet ekonomike, interesa do thot që lidhen një grup shtete nga vendi dite, por sigurisht ndoshta edhe Izraelit dhe amerikanëve. Dhe tëra kjo do thotë devijimi të sjellësit do thotë është një rëndësi ekonomike dhe etike për Turqinë. Por në aspektin gjeostrategjik dhe ushtarak, Turqia tenton që të krijojë baza të thella për brenda në Siri dhe të eliminojë ndikimin kurd, që dorën e zemër janë do thotë në ndikim dhe në kontroll, do them kështu drejt